Përshëndetje, unë jam Genis. Ndoshta ju do doni të dinit përse unë jam këtu. Jo pak herë, njerëzit që më rrethojnë më kanë pyetur rreth besimit tim. Ata mendojnë se në këtë botë plot me luftra, në këtë botë plot me fatkeqësi, me grindje ndërmjet njerëzve, me zënka të shumta, plot me dhunë. Unë edhe besimi im jemi shumë indiferent. Pse nesit krishter edhe unë nuk grindemi asnjëherë. Unë kam filluar të besoj këtë. Madje kam filluar të besoj se të krishteret e mirë nuk grinden asnjëherë. Por sa e vërtetë është kjo? Komshia ime I ka hedhur qëllimisht të ratë të shkallët, edhe që për asaj dite nuk kam për t'i folur më me gojë. Ne zihemi kaq shpesh sa divorci duket zgjidhja e vetme. Nëse pastori nuk fillon të tregoj respekt për mua dhe për familjen time, atëherë nuk do të largohemi nga kisha. Si ka mundësi që dikush që e quan veten biznesmeni krishteret të jenë një batakçi I tillë? Të krishteret grinden. Ata grinden njelloj, sikundër të gjithë të tjeret. Edhe kur kjo ndodh, biznesi dhe karriera vuajnë pasojat, marredheniet dobesohet, edhe deshmia e kishes me të vërtet bie. Ju mund të mësoni për të përmbysur këtë model. Ju mund të mësoni nga parimet e Paqebersit, të cilat janë shprehur aq qartë në fjalën e Perëndis. Ju mund të mësoni nga këto parime. Ju mund të shikoni se si këto parime janë shprehur aq qartë edhe janë përdorur për të zgjidhur konflikte, që nga çështjet e thjeshta familjare deri te gjyqet e ndërlikuara. Më pas, këto parime zbatojeni në familjen tuaj, zbatojeni në kishën tuaj, zbatojeni në vendin tuaj të punës dhe zgjidhni këto konflikte në një mënyrë të dashur, në një mënyrë të prerë dhe ashtu siç I pëlqen Perëndis. Për këtë unë do t'ju ftoja për të ndjekur këtë video dhe seminarin Paqebersit të drejtuar nga Ricard Petit. Richard Petit është një pajtues në punë, I cili siguron ndërmjetësim, këshillime për zgjidhje konflikti dhe shërbime, arbitrimi për biznese, kisha edhe individ. Si drejtori I qendrës për pajtim në kolegjin Covenant, ai gjithashtu shërben si këshilltar dhe pajtues për ndërhyrjet në konfliktet e kishave dhe në tërheqjet e drejtuesve, duke asistuar shpesh kishat dhe bizneset me strategji të vënies në jetë të vizionit. Ai u diplomua në kolegjin Covenant dhe në juridik në shkollën juridike Cumberland. Richardi ka licencë për ushtrimin e ligjit në Tennessee dhe Alabama, ku ai ka përjetuar të gjitha aspektet e ndërgjugjeve civile, që prej vitit 1990. Plus këtyre, ai është I certifikuar nga gjykata e lartë e Tennessee si një ndërmjetës civil. Është një këshilltar I certifikuar I krishter nga Instituti për pajtimin e krishter. Ai mori çmimin Lauri Ek për paqebërje nga shoqëria ligjore kombëtare e krishter më 2001. Ai shërben si një plak vendimmarrës në kishën e tij në Chattanooga të Tennessee, ku jeton me gruan e tij Marcy dhe 4 fëmijët e tyre, Julian, Emily, Ethan dhe Robert. Prezantojnë seminarin Paqebersit me 4 seri videokasetash, DVD-sh, tepër të nevojshme për çdo të krishter. Le t'i ndjekim së bashku. Thank you so much. It sometimes is frustrating for people who ask me to speak Disa herë është e sikletshme që njerëzit të më kërkojnë të flas, because I have a different timetable than many. sepse unë kam një program paksa ndryshe nga shumë të tjerë. You see, you tell a pastor he has to finish at this time, Për shembull, I thua një pastori që duhet ta mbyllësh në këtë orë, he finishes when he feels like it. edhe pastori e mbyll atëherë kur I do qefi. But if you tell a lawyer finish at this time, Nëse I thua një juristi që duhet ta mbyllësh në këtë orë, that's when he finishes. ai mbaron fiks. Because I'm used to the judge telling me you have 2 minutes. Sepse jam mësuar që gjykatësi më thot 2 minuta koke, And you don't argue with the judge. dhe me gjykatësin nuk ka numra. So I'm sorry I told you to be back here at 5. Kështu që ju kërkoj ndjes që ju thash do të kthehem në orën 5. We have one more section to go. Kemi dhe një sesion të fundit. And for those of you who are joining us,
Dhe për ata për ju që sapo erdhët, here's what we've been talking about. këto kanë qenë pikat që kemi qenë duke folur deri tani. We've been talking about ways to respond Kemi parë mënyrat e reagimit when you deal with conflict. kur ke të bësh me një konflikt. So if you have conflict in your life, Kështu që nëse ke një konflikt në jetën tënde, we've been working on a plan ne kemi qenë duke punuar me një plan for how you can deal with those se things. si mund t'i trajtosh këto gjëra. We focus first on how you can glorify God Së pari jemi përqendruar se si të mund përlëvdosh Perëndin, in the way that you respond to a conflict. dhe në mënyrën se si ti reagon ndaj një konflikti. If you have a conflict, Nëse ke një konflikt, then you can glorify God. atëherë ti mundesh që ta përlëvdosh Perëndin. You can obey Him. Mund t'i bindesh atij, You can trust Him. mund t'i besosh atij, You can imitate Him. mund ta imitosh atë. And what you do ought to reflect your relationship with Him. Dhe ajo që ti bën duhet të pasqyroj marrëdhënien tënde me të. So our first focus is on glorifying God. Kështu që fokusi ynë I parë është përlëvdimi I Perëndis. Secondly, we focused on getting the log out of our own eye, Së dyti folëm se si të heqim trari nga syri ynë. thinking about how we have contributed to a conflict. Duke menduar se si kemi kontribuar ne, cila ka qenë pjesa jonë në këtë konflikt. And looking at how important it is to take responsibility for that. Dhe kemi parë se sa e rëndësishme është që të marrim përgjegjësi për këtë gjë. Not only does that often open the door for someone to talk with you, Dhe kjo jo vetëm që shpesh hap derën për që dikush të flasë me ty, and not only is that a helpful way to talk about difficult things, dhe kjo është jo vetëm një mënyrë ndihmuese për të folur për gjërat vështira, to start talking about here's something that I have done, për të filluar të flasësh dhe të thuash kjo është diçka që e kam bërë, and I was wrong and I'm sorry. unë e kisha gabim dhe të kërkoj të falur. That very often helps communication, Kjo shpesh ndihmon komunikimin, but it's also the right thing to do. por gjithashtu është edhe gjëja e drejtë dhe e durë për të bërë. There is no reason to keep hidden the things that we have done, Dhe nuk ka arsye për të mbajtur të fshehura ato gjëra që kemi bërë, because even if we have sinned, sepse edhe nëse kemi mëkatuar, even if we're wrong, edhe nëse kemi pasur gabim, and we often are wrong, dhe shpesh e kemi gabim, the dynamic is to confess and be forgiven. dinamika është që rrëfejmë dhe falemi. Thirdly, we looked at how you go and talk to someone else, Së treti pam se si të shkojmë në të flasim me dikë tjetër, how you address things that they've done that have caused se problems, si trajton gjëra që ata kanë bërë dhe kanë shkaktuar probleme. and not only how to do that, but why that you do that. Jo vetëm si ta bëjmë këtë gjë, por edhe pse e bëjmë këtë gjë. Your goal is to restore them. Pra qëllimi është t'i rimëkëmbësh, t'i rivendosësh Your goal is to rescue them. në pozicionin e tyre dhe t'i shpëtosh ata. In the work that I do as an attorney, Dhe në punën time si avokat, the work I do as a mediator, si ndërmjetës, I've been trained in all kinds of mediation, unë jam trajnuar në të gjitha llojet e ndërmjetësimit and I also act as an arbitrator. dhe gjithashtu veproj ose funksionoj edhe në rolin e një arbitri. In all of the training that we have talked about so far, Në të gjitha llojet e trajnimit që kemi folur deri tani, there are some parallels to the system of the world. janë disa paralelizma me sistemin e botës. It makes good sense to do things the way we've talked about them. Ka kuptim për të bërë gjërat ashtu sikur se I folëm. Now, the world doesn't talk about glorifying God, Tani bota nuk flet për sa I përket përlëvdimit të Perëndis, but the world does talk about doing the right thing. por bota flet për sa I përket të bërit të gjës së duhur. The world doesn't talk about getting the log out of your own eye, Bota nuk flet dhe nuk thotë që duhet të heqësh më parë traun nga syri yt, but the world does understand that it's beneficial to take responsibility for your own contributions. por bota flet për sa I përket të marrjes së përgjegjësisë për pjesën tënde në këtë konflikt. The world does understand that it's important to confront someone well. Bota e kupton se është e rëndësishme që të përballesh me dikë mirë, ashtu si duhet. That it is very important to communicate carefully, Dhe që është e rëndësishme, madje shumë e rëndësishme që të komunikosh me kujdes. to communicate not only so that you're understood, Për të komunikuar në atë mënyrë që jo vetëm të të kuptojnë, but so clearly that you cannot be misunderstood. por aq qartë sa që të tjerët të mos të keq kuptojnë. But now we're talking about the fourth G, Tani jemi duke folur për pikën e 4, the fourth section.
Pën e 4, që është sesioni i 4. And here is where we leave the world behind. Dhe këtu është pika e ndarjes me botën. To go and be reconciled is something the world cannot understand. Të shkosh e të pajtohesh është diçka që bota nuk mund ta kuptojë. To forgive another person makes no sense. Ta falësh tjetrin nuk ka kuptim për botën. It's not something that we have an easy translation for. Nuk është diçka për të cilën ne kemi një përkthim të lehtë. And I'm not just talking about English to Albanian. Edhe këtu për përkthimin nuk jemi duke folur nga anglisht në shqip. I'm talking about understanding from the eternal to the human. Por flasim për të kuptuar nga e përjetshmja në njerëzoren. Because all of the Bible is a translation. Sepse e gjithë Bibla është një përkthim. It's trying to put things that are eternal Përpiqet të vendosë ato gjëra që janë të përjetshme in a way that can fit into our mortal mind. në një mënyrë që ato të mund të gjejnë vendin e vet, të përshtaten mendjes tonë vdekatare. And it doesn't always fit easily. Dhe jo gjithmonë gjen vend me lehtësi. In fact, we can't figure it out at all. Në fakt, ne asnjë nuk mund ta deshifrojmë fare. But this area of forgiveness is hard to translate. Kjo e gjithë fusha e faljes është e vështirë për të përkthyer. It's something that you have to have experienced. Është diçka që ti duhet ta kesh përjetuar më parë. If you don't know what it feels like, Nëse ti nuk e di se ç'do të thotë you'll never do it well. falje, atëherë ti asnjëherë nuk e për ta bërë tamam si duhet. So just as the Eskimos have 100 words for snow, Ashtu sikurse eskimezët kanë 100 fjalë kur I referohen dëborës, and we call it snow, dhe ne thjesht edhe në shqip kemi vetëm një fjalë bor apo dëbor, the concept of forgiveness is so deep edhe koncepti I faljes është kaq I thellë and so wide dhe kaq I gjerë and has so many different facets dhe ka kaq shumë faqe dhe aspekte të ndryshme, that I don't pretend to explain anything about this. që unë nuk do të pretendoja që të shpjegoja gjithçka në lidhje me të. And this is very difficult for this book. Edhe kjo është shumë e vështirë për këtë libër. Ken Sandy is a good friend of mine. Ken Sandy, autori I librit, është një mik shumë I mirë I imi. We've talked long and hard about this. Kemi folur shumë gjatë e gjerë për këtë gjë. This is his hardest thing to try to communicate Edhe kjo është gjëja më e vështirë që ai ka patur për të komunikuar. because it's so much more of a feeling than it is something you can talk about. Sepse është një gjë që përfshin kaq shumë ndjenjë të themi, se sa të mund të flasësh për të. So with all of that having been said, Duke thënë gjithçka sa më sipër, let me try to explain më lejoni t'ju shpjegoj something that you can do diçka që mund ta bëni in order to be reconciled, me qëllim që të pajtoheni, in order to have your relationship be made right. me qëllim që marrëdhënia juaj të vendoset në vendin e duhur. Because forgiveness is not a feeling. Sepse falja nuk është një ndjenjë. Forgiveness is a decision you make. Falja është një vendim që ti merr. It's not something that you're passive about. Nuk është diçka për cilën ti je pasiv, It's a very active work, por është një punë shumë aktive. and it is very hard work. Edhe është një punë shumë e vështirë, shumë e madhe. But why is the standard set so high? Por pse është vendosur kaq lart ky standard? What should that tell us as Christians? Çfarë duhet na tregoj ne si të krishterë? Let me help you think about something. Më lejoni t'ju ndihmoj për diçka. When God demands something of us, Kur Perëndia na kërkon diçka, as he does with forgiveness, siç është në rastin e faljes, he said, forgive. ai tha falni. Jesus said, forgive so that you'll be forgiven. Jezusi tha falni që të faleni. Throughout Scripture, we're ordered to do this. Gjatë gjithë shkrimit na thuhet që ta bëjmë këtë gjë. Is it possible? A është e mundur? Does God expect us to be able to work up the feelings to do this? A na pret Perëndia që të ecim drejt kësaj gjëje, drejt këtij qëllimi? Let me give you some freedom. Më lejoni t'ju jap ca liri. No. God does not expect that you will do this. Jo pra, Perëndia nuk pret që ti ta bësh këtë gjë. Just as when he says, be holy for I am holy, Ashtu sikur se ai thot, jini të shenjtë sepse unë jam I shenjtë, he requires perfection. ai kërkon përsosmërinë. Can we be perfect? A mund të jemi ne të përsosur? No. Jo. We fail. Ne nuk arrim. And yet that's the only way we can be reconciled to God. E megjithatë kjo është e vetmja mënyrë që ne mund të pajtohemi me Perëndin.
He requires that we be perfect. Ai kërkon që ne të jemi të përsosur. He requires that we be holy. Ai kërkon që ne të jemi të shenjtë. We can't do it. Ne nuk mund ta bëjmë këtë gjë. He does it. Ai e bën. He provides. Ai siguron. He has made us holy through Christ. Ai na ka bërë të shenjtë nëpërmjet Krishtit. He has made that relationship right Ai through Christ. e ka bërë të drejtë këtë marrëdhënie nëpërmjet Krishtit. It's not because of us. Nuk është për shkakun ton, It's not because of our efforts. nuk është për shkak të përpjekjeve tona, It's because He has done it all. por është për shkak se ai ka bërë gjithçka. It's the same type of thing with forgiveness. Është e njëjta gjë dhe me faljen. He requires you to forgive. Ai kërkon që ti të falësh. Why do we try to do it on our own strength? Pse përpiqemi ne ta bëjmë këtë gjë me anë të forcave tona? Yes, we must do it, Po, duhet ta bëjmë, but we must do it in His strength as well. duhet ta bëjmë gjithashtu në forcën e tij. So, in that light, this will make more sense. Kështu që në këtë këndvështrim kjo do të ketë më kuptim, Because you know what it feels like to be forgiven. sepse ju e dini se çdo të thotë ti jesh I falur. If you have a relationship with God through Christ, Nëse ti je në një marrëdhënie me Perëndin nëpërmjet Krishtit, then you know. atëherë ti e di. Things were not right, and now they're right. Gjërat nuk ishin ashtu si duhej dhe tani janë. Your sin that was a burden is now gone. Mëkati që ishte një barr për ty tani ka ikur. Everything that you've done has been paid for. Gjithçka që ti ke bërë është shlyer. Sin has a cost. Mëkati ka një kosto. Everything about forgiveness in the Bible, it talks about cost. Gjithçka që ka të bëjë me faljen në ato kushte dhe terma që sigurt ishte për paran. And it costs something every time you forgive. Edhe sa herë që ti fal, kushton diçka. And we make people pay Dhe ne I bëjmë njerëzit të paguajnë in our relationships when we want them to suffer, në marrëdhëniet tona kur ne duam që ata të vuajnë, when we fail to forgive, kur ne nuk arrim të falim, or we hold it back from them. apo kur tërhiqemi prej tyre. We want them to pay. Ne duam që të tjerë të paguajnë. We want them to feel the kind of hurt that we felt. Ne duam që ata të ndjejnë atë dhimbje që ne kemi ndjerë. And that's really stealing. Edhe kjo në të vërtetë është vjedhje. Why should they pay something that's already been paid? E pse du të pagojnë ata diçka për cilën është paguar tashmë? If you consider this aspect of the gospel, Nëse ju merrni në konsiderat këtë aspekt të Ungjillit, you will never be the same. asnjëherë nuk do të jeni më njësoj. You will become an ambassador worth following. Ju do të jeni një ambasador që ja vlen të Ju- shkosh pas. You will represent Christ well Ju do ta përfaqësoni Krishtin mirë, because you understand. sepse ju e kuptoni, You understand what it feels like and means to be forgiven. e kuptoni se çdo të thotë dhe çdo të thotë për çdo person ti jesh I falur. And you have that to share with the world Edhe ju keni këtë gjë për ta ndarë me botën, who don't understand any of it. që nuk asja kanë iden fare faljes. So the question to ask is, Kështu që pyetja që vijon është, how can I demonstrate the forgiveness of God te kutiza shkolle pajtov, si mund ta demonstroj unë faljen e Perëndis and encourage a reasonable solution to this conflict? dhe të inkurajoj një zgjidhje të arsyeshme për këtë konflikt. What can I do Çfarë mund të bëj that will demonstrate, që do të demonstroj dhe shfaq, that will show, do të tregoj, or give evidence that I understand? do të jap të dhëna që unë kuptoj, How can I give that gift to someone else? si mund t'ja jap këtë dhuratë dikujt tjetër. You're giving the gift of life. Pra, jeni duke dhënë dhuratën e jetës, You're giving the gift of family. je duke dhënë dhuratën e familjes. You're handing over part of your inheritance Po dorëzon një pjesë të trashëgimisë tënde, because you have everything that you need. sepse ke gjithçka që të nevojitet. So forgiveness as a decision is important. Kështu që vetë falja si një vendim është e rëndësishme. But one thing the world does understand, Por një gjë që bota e kupton, bitterness is damaging. hidhërimi është I dëmshëm. To hold things inside of you Ti mbash gjërat brenda teje can actually cause you physical harm. mund të shkaktojë edhe dëm fizik. So even the world does understand this part, Madje edhe bota e kupton këtë pjesë, that it's better to just let things go if you can. që nëse mundesh është më mirë ti anashkalosh gjërat, ti lësh ato të shkojnë. But biblical forgiveness is so much more than that. Por falja biblike është shumë më tepër se sa kaq. It's making things right. Është ti ndreqësh gjërat, ti vësh ato në pozicionin e duhur. And just like with our coming to faith, Dhe ashtu sikur se ka ndodhur me ne kur ne pranuam Krishtin,
Just like with our righteousness, Ashtu si ka ndodhur me drejtësinë tonë, it's not because we try really hard. nuk është për shkak se ne përpiqemi shumë, It's because it is finished. por është vetëm se është kryer. It is accomplished for us. Është kryer për ne. All we are doing is giving it back away. Dhe gjithçka që bëjmë ne në këtë rast është vetëm e kthejmë mbrapsht. We're giving what we have inside. Pra japim atë që kemi brenda nesh. So this can be the most important thing. Kështu që kjo mund të jetë gjëja më e rëndësishme. When you have a conflict, the most important thing could be Kur jeni në konflikt, gjëja më e rëndësishme mund të jetë showing someone who Christ is. që ti tregosh dikujt se kush është Krishti. Sometimes by showing them what it means to be forgiven. Disa herë duke u treguar atyre se çdo të thotë ti je i falur. For good reasons. Për arsye të mira. But also because bitterness is not a good option. Dhe gjithashtu për arsyen se hidhërimi nuk është një mundësi e mirë. It has been said this, Është thënë that unforgiveness is the poison we drink hoping someone else will die. mosfalja është helmi që ne pim duke shpresuar se dikush tjetër do të vdesë. When you're bitter, it can harm you. Kur ti ke hidhërim brenda teje, kjo mund të dëmtojë ty. But forgiveness is more than that. Por falja është shumë më tepër se kaq. If you envision yourself freely handing out to someone who has need, Nëse ti e përfituron veten që i jep lirshëm dhe bujarisht për dikë që është në nevojë, someone who's starving, dikujt pra që është të themi duke vojtur urie, you may be giving them life itself. ti mund të jesh duke i dhënë atyre vet jetën. And in relationships that are damaged, Dhe në marrëdhënie që janë të dëmtuara, forgiveness is life itself. falja është vet jeta. So how do you do this? Si e bëjmë këtë gjë? One way to think about it Një mënyrë se si mund ta mendojmë. is found in the 4 promises Gjendet në 4 premtimet that Ken Sandy has laid out. që Ken Sandy I ka parashtruar për ne. And this is not a checklist. Kjo nuk është një listë të cilën duhet thjesht ta kontrollosh. This is his attempt Kjo është përpjekja e tij to describe some of the things that forgiveness feels like. për të përshkruar disa nga mënyrat e faljes. These are promises that you can make. Këto janë premtime që ju mund t'i bëni. These are ideas that you can consciously decide to do. Këto janë ide që ti mund t'i vendosësh me ndërgjegje që t'i bësh. And when you're able to do these things, Dhe kur je në gjendje që t'i bësh këto gjëra, you are reflecting what forgiveness looks like. ti pasqyron vet faljen. So let's think about those briefly. Kështu që le të mendojmë për këto gjëra shkurtimisht. First, I will not dwell on this incident. Së pari, nuk do ta mbaj mendjen te ky incident. That is a difficult thing. Kjo është një gjë e vështirë. It doesn't mean that you're not going to allow yourself to think about it. Kjo nuk do të thotë që ti nuk do ta lejosh veten fare të mendosh për këtë gjë. Because if I were to tell you don't think about something, Sepse nëse do t'i thoja mos mendo për diçka, immediately it's right there in your mind. tashmë është në mendjen tuaj. Don't think about George Bush. Mos rtrim, mos mendo për George Bushin. Some of you would rather not think of him anyway. Disa për jush mund të thonë, më mirë se ç'do. But what was just in your mind? Megjithatë, çfarë kishin në mend kur unë I thash atë gjë? The person you're not supposed to think about. Vet personi për cilin ti nuk duhet të mendoje. So it's not saying that. Pra nuk është duke thënë këtë gjë. But when you forgive someone of something, Kur ti fal dikë për diçka, you can decide not to dwell on it. ti mund të vendosësh të mos e mbash mendin gjithkohon atë. You can decide not to allow it to obsess you. Ti mund të vendosësh që të mos e lejosh këtë situatë të mbajë në kontroll. You can decide not to brood over it. Ti mund të vendosësh të mos e ri për ty për shembull, të them si ide. And that is something you can decide immediately. Është diçka të cilën ti mund ta vendosësh menjëherë. That's putting yourself in a position to allow things to be right. Pra ti do të thotë me fjalë të tjera ta vendosësh veten në një pozicion ku gjërat janë ashtu si duhet. That's the kind of forgiveness you can give immediately. Kjo është ajo lloj falje që mund t'i japësh menjëherë. If you say, I forgive you, Nëse thua unë të fal, and it's something that they understand, dhe kjo është diçka të cilën ata e kuptojnë. whether they repent or not, you can forgive this way. Nëse ata pendohen apo jo, ti mund t'i falësh. But there are a lot of sins and wrongs that need more. Por ka shumë mëkate edhe gjëra të gabuara që kanë nevojë për më tepër.
There are times when there is damage to the relationship, Ka raste kur ka një dëmtim të marrëdhënies. and a damage needs to take time to heal. Edhe dëmi ka nevojë për kohë që të shërohet. And in a relationship, it's often very important Dhe në një marrëdhënie është shpesh shumë e rëndësishme that the person understand what they've done, që personi ta kuptojë se çka ka bërë, that they really do confess to you, që ata vërtet të rrëfejnë, and they show you that they understand. të rrëfejnë ty dhe të tregojnë se e kanë kuptuar. And if there is confession needed, Dhe nëse është i nevojshëm rrëfimi, then these next three promises may take some Atëherë, time. këto tre premtimet e tjera do të kërkojnë ca kohë. There may be some times when you will have to bring something up. Ndoshta do të ketë raste kur ty do të duhet që ta sjellësh si çështje. But it is possible to promise that you will not bring something up to use it against someone. Megjithatë është e mundur që ti të premtosh të mos e përmendësh kundër personit. If something has been forgiven, it's in the past. Nëse diçka është falur, është tashmë i përket së shkuarës And you can decide that you're not going to bring it back up. dhe mund të vendosni që të mos e zini më me gojë. And you can also decide the third one, you will not talk Dhe to others. gjithashtu mund të vendosni edhe premtim numër 3 që të mos flasësh me të tjerë. You'll not talk about this incident. Pra të mos flasësh me të tjerë në lidhje me këtë incident. That's something that may take some time. Kjo është diçka që mund të kërkojë ca kohë, There may be necessary to talk. që mund të jetë e nevojshme dhe domosdoshme për të folur për të. Remember what Jesus said. Mbani mend çka ka thënë Jezusi. If he won't listen, you may need to take one or two others. Nëse ai nuk dëgjon, atëherë mund të jetë e nevojshme për ty të marrësh një apo dy të tjerë me vete. If he will not listen, you may need to tell it to the church. Nëse ai nuk dëgjon, atëherë ti mund t'ia tregosh këtë gjë kishës. If you've made a promise that you're not going to talk about that, Nëse ti ke bërë një premtim që nuk do të flasësh për këtë gjë, then you've made a promise you can't keep ti ke bërë atëherë një premtim që s'mund ta mbash, because you're not allowing yourself to rescue as you need to. sepse ti nuk po lejon veten që të shpëtohesh ashtu si duhet. But as a part of forgiveness, this is real. Por si pjesë e faljes, kjo është e vërtetë. This is a way that God has forgiven us. Kjo është mënyra se si Perëndia na ka falur ne. And it is a way that we can forgive one another. Edhe është një mënyrë që ne mund të falim njëri tjetrin. Forgiveness is not the same as forgetting. Tani falja nuk është njësoj, të falësh nuk është njësoj si të harrosh. Forgetting just is a passive thing, Të harrosh është diçka thjesht pasive. allowing your memory to fade, Të lejosh që kujtesa jote të venitet. just allowing things to kind of go away. Thjesht I lejon gjërat që të shkojnë. And forgiveness is not that at all. Megjithatë falja nuk është as pak kështu. Does God have a bad memory? A ka një kujtesë të dobët Perëndia? Did he just forget about things that happened? Ai harron ai gjërat që I kanë ndodhur? Not because he has a bad memory. Jo, nuk është për shkak të kujtesës së dobët të Perëndis. And yet he tells us, E megjithatë ai na thot, I choose to remember your sins no more. unë zgjedh të mos I kujtoj më mëkatet e tua. It is over. Ka marr fund. It is done. Është kryer. In fact, it is paid for. Në të vërtetë është paguar për të. And it's not because it's okay. Dhe jo, më falni, për shkak se është mirë, është në rregull, Forgiving someone is not saying it's okay. të falësh dikë nuk do të thotë që ti thuash atij personi është në rregull. It's not saying that there's no problem. Nuk do të thotë që ti thuash dikujt s'ka problem, It's saying that there is something that needs to be dealt with. por është ti thuash se ka diçka e cila duhet trajtuar. You have hurt me, Ti po më ke lënduar, but I forgive you. por unë të fal. That's a decision. Ky është një vendim. If it's not a sin, Nëse nuk është mëkat, then you have nothing to forgive. atëherë nuk ke gjë për të falur. If it is a sin, Nëse është mëkat, then you can forgive. atëherë ti mundesh të falësh. So it's not just excusing, Pra nuk është thjesht të shfaqësosh dikë, it's actually saying it's not okay, por është duke që ti të thuash nuk është në rregull, but I will forgive you anyway. por unë gjithsesi do të fal. That makes no sense in here either. As mend nuk është se mund të japësh një kuptim. So let me try another way. Prandaj më lejoni të përpiqem të bëj edhe një provë tjetër. I will read something, Doja të lexoja diçka. and this is from Corrie ten Boom.
Është diçka nga Corrie ten Boom. She had to endure things that I can't imagine. Asaj duhet të duronte gjëra që unë as mund t'i përfityroj. And in fact, many of you have endured things that I have no imagination for. Dhe në të vërtetë, shumë prej jush mund të kenë kaluar gjëra të cilat unë as mund t'i përfityroj. My life is not your life, Jeta ime nuk është jeta juaj, and I don't pretend to understand. dhe nuk mund të pretendoj që I kuptoj. But I do appreciate the way she says this. Megjithatë e vlerësoj shumë mënyrën se si Corrie ten Boom I paraqet. And I don't know how this will go with Genti, Okay. but I'll do my best. This is something that Corrie ten Boom said. Pra, citojmë nga ato që ka thënë Corrie ten Boom. She was a survivor of the Holocaust. Sa për informaciona, e ka qenë një e mbijetuar nga Holokausti, If you don't know who she was. në rast se nuk e dini se kush ishte. But she and her family were put in a concentration camp Ajo bashkë me familjen ishin në një kamp përqendrimi, only because they were helping the Jews. vetëm për shkak se ishin duke ndihmuar hebrejt. She and her sister Betsy were very close, Ka qenë shumë e afërt me motrën e vet, Betsin, and Betsy died. dhe Betsi vdiq. She and her father were very close, Bashkë me të atin që qenë shumë e afërt, and her father died. edhe I ati I vdiq. And God sustained her through the concentration camp. Dhe Perëndia e mbajtje të gjatë gjithë periudhës që ishte në kampin e përqendrimit. And after the war, she traveled, Edhe mbas luftës, asaj I është dashur të udhëtoj, and she was telling of God's love. edhe ajo ka qenë duke treguar për dashurinë e Perëndisë. And she would often say something her sister said. Edhe shpesh ajo citonte diçka që e thoshte shpesh e motra. Her sister Betsy used to say this: Motra e saj Betsi thoshte këtë gjë. No pit is so deep Nuk ka asnjë grop që të jetë aq e thellë that God's love is not deeper still. që dashuria e Perëndisë të mos jetë më e thellë se ajo. Well, Corrie had this message, Corrie kishte këtë mesazh, and she shared this message at a church. edhe ajo ishte duke ndarë një mesazh me një kish. And this was a church in Germany, Ishte një kish në Gjermani. right after the war. Ishte me njëherë koha mbas luftës dytë botërore. And here's what happened. Ta dëgjojmë se çfarë ka ndodhur. It was at a church service in Munich that I saw him. Ishte gjatë një shërbese në një kish në Munich ku e pash atë. The former SS man who had stood guard at the shower room door. Oficerin SS që ishte roje në dhomën e dusheve në kamp, In the processing center at Ravensbrück. në kampin e Ravensbrückut. He was the first of our actual jailers that I had seen since that time. Ai ishte gardiani I parë që unë kisha parë që nga koha e kampit përqendrimit. And suddenly it was all there. Dhe befas gjithçka ishte aty. The room full of mocking men. Ajo dhomë apo sallë plot me njerëz që na përqeshnin, The heaps of clothing. edhe pirgjet e rrobave, Betsy's pain-blanched face. edhe fytyra e ngërdheshur nga dhimbja e Betsit. He came up to me as the church was emptying. Ndërsa njerëzit po dilin nga kisha, ky ish oficer erdhi tek unë, He was beaming and bowing. ishte mezi, pa ecte, përkulur, këmbët I merrte zvar. How grateful I am for your message, Fräulein, he Edhe I said. tha, jam shumë mirënjohës zonjush për mesazhin tënd. To think that, as you say, he has washed my sins away. And I, who had preached so often Dhe unë që kisha predikuar kaq shpesh to the people at Bloemendaal në njerëzve aty në Blumendal, qyteti, about the need to forgive, për nevojën për të falur, kept my hand at my side. e mbajta dorën dhe nuk e zgjata. Even as the angry, vengeful thoughts boiled through me, Edhe ndërsa mendimet hakmarrëse dhe zemrake zjenin në mendjen time, I saw the sin of them. unë pash mëkatin e tyre. Jesus Christ had died for this man. Jezu Krishti ka vdekur edhe për këtë njeri. Was I going to ask for more? A do të kërkoja unë më tepër se kaq? Lord Jesus, I prayed, Zoti Jezus, u luta, forgive me and help me to forgive him. më fal mua dhe më ndihmo që ta fal atë. Now, the word help me. Më ndihmo. I tried to smile. U përpoqja të buzëqesh. I struggled to raise my hand. Me shumë mund u përpoqja që të ngrehet dorën time, luftoja me veten.
I could not. Nuk mund ta lëvizja dorën nga vendi. I felt nothing, Ndjeva se asnjë gjë. not the slightest spark of warmth or charity. Nuk ndjeva asgjë, as edhe shkëndijen më të vogël të bamirësisë. And so again, I breathed a silent prayer. Dhe kështu përsëri bëra një lutje me veten time. Jesus, I cannot forgive him. Jezus, nuk mundem ta fal atë njeri. Give me your forgiveness. Më jep faljen tënde. As I took his hand, the most incredible thing happened. Teksa I dhash dorën dhe u takova me të, gjëja më e pabesueshme ndodhi. From my shoulder and along my arm and through my hand, a current seemed to pass from me to him. Që nga komplet trupin tim u duk sikur një rrym kaloi tek nëpërmjet krahut tek ai njeri. While into my heart, love sprang for this man that almost overwhelmed me. Ndërkohë që nga zemra ime shpërtheu dashuria për këtë njeri që pothuajse më mbuloi të tërën. So I discovered that it is not on our forgiveness Unë zbulova se nuk është në faljen tonë, any more than on our goodness më shumë se sa në mirësinë tonë, that the world's healing hinges, ku varet shërimi I botës. but on him. Pra, jo në gjërat tona, por në gjërat e tij varet shpëtimi I botës. When he commands us to love our enemies, Kur ai na urdhëron që të duam armiqtë tan, he gives us with the command ai na jep bashkë me urdhërimin the love itself. vetë dashurinë. In her life, that's the way it was translated. Pra, në jetën e saj në këtë mënyrë u përkthye. It sounds very nice. Pra, tingëllon shumë bukur, It's very moving. është shumë prekse, It's very profound. është shumë e thellë. And yet we can hold things in our own relationships E megjithatë ne mund t'i mbajmë gjërat në marrëdhëniet tona, that compared to this seem so small. që krahasuar me këtë mund të duken shumë të vogla. And yet we're not willing to forgive. E megjithatë ne nuk jemi të gatshëm për të falur. Why? Pse? Because it doesn't make sense. Sepse nuk ka kuptim. We want them to pay. Ne duam që ata të shpagojnë. That is us. Ne duam shpagim. Kështu jemi ne. When you represent yourself Kur ti përfaqëson veten as an ambassador, si një ambasador, you're not really doing your job. ti nuk je duke bërë punën tënde. And remember, as an ambassador of Christ, Dhe mbani mend që si ambasador I Krishtit, He's trusted you with this. ai të ka besuar këtë He's given you this ministry detyrë dhe të ka dhënë këtë shërbes of reconciliation. të pajtimit. He expects the world to believe in Him Ai pret që bota të besojë në të because of the way you act. për shkak të mënyrës se si vepron ti. There is no better opportunity Dhe nuk ka mundësi më të mirë to act in this way për të vepruar në këtë mënyrë, than when you are wronged. se sa kur ty të kanë shkaktuar një lëndim. If no one ever does anything to you, Nëse askush nuk bën ndonjë gjë të keqe ndaj teje, then you're always searching for ways atëherë ti gjithmonë kërkon mënyra to tell about për Jesus. t'i treguar për Jezusin. And yet this is where they will see Him the E clearest. megjithatë, kjo është mënyra ku ata do ta shohin më qartë. I say this to my shame. E them këtë për turpin tim, I say this to our shame. edhe për turpin ton, That in the 21st century, the church tries everything. që në shekullin e 21 kisha provon gjithçka, They write books, shkruajnë libra, they have programs, kanë programe, they have seminars kanë seminare, to try to do things that will help, por të përpiqen të bëjnë gjëra që do ndihmojnë, to try to do things that will help us to witness, të përpiqen të bëjnë gjëra që do të na ndihmojnë të dëshmojmë, to evangelize, për të ungjillizuar, to find ways to win people to për Christ. të gjetur mënyra për të fituar njerëzit për Krishtin. And yet the one thing E megjithatë, atë një gjë that Jesus has put in our lap, që Jezusi na ka dhënë, where He has said, kur ai ka thënë, people will see this njerëzit do ta shohin këtë and know that I am dhe do ta dinë se from the Father. unë vi nga Ati. That's the one thing that we won't do. Kjo është ajo një gjë që ne nuk e bëjmë. That's the most difficult thing there is to do. Kjo është më e vështira që është për të bërë. And we always want to do something else. Dhe ne gjithmonë duam të bëjmë diçka tjetër.
Sometimes this may seem like a small thing. Disa herë kjo mund të duket si një gjë e vogël. What does it really matter? Çfarë rëndësie ka? And no one will know if I forgive. Askush nuk do e di nëse unë fal. No one will really notice. Askush nuk do ta vëre nëse unë kam falur. No one's looking at whether I talk to this person or not. Askush nuk po sheh nëse po flasom me këtë person apo jo. No one is concerned with whether I restore this relationship or not. Askush nuk është i shqetësuar nëse unë e ri më këm këtë marrëdhënie apo jo. That's wrong. Kjo është gabim. That's using the wrong part of your brain. Kjo do të thotë të përdorësh pjesën e gabuar të trurit tënd. Because it's not how big the task is, Sepse nuk ka të bëjë me përmasat e detyrës, it's who you're working for. por është për kë punon. Now remember, you're an ambassador. Mbani mend, jeni ambasador. So the things that you do are important. Kështu që gjërat që ju bëni janë të rëndësishme. Not because you think they are, Jo për shkak se ju mendoni se janë, but because of who you work for. por për shkak të atij për cilin punoni. In 1996, Në 1996-ën, I attended a conference unë mora pjesë në një konferencë, on labor and employment law, ligji mbi punësimin, punën dhe punësimin, which is an area I've done a lot of practice in. që është një fushë në të cilën unë kam ushtruar gjatë profesionin tim. And it was held at the Renaissance Hotel. Dhe është mbajtur në hotelin Rilindjesh. It's in Nashville, Tennessee. Dhe është në qytetin Nashville të shtetit Tennessee në Amerikë. And it was a 2-day seminar. Ishte një seminar 2 ditësh, I sat through the first whole session, edhe unë isha ulur aty gjatë gjithë sesionit të parë. and it was even more boring than me. Edhe ishte ai seminar më i mërzitshëm se sa unë sot. So I was really tired. Kështu që isha vërtet i lodhur. And during the break, I walked out. Dhe gjatë pushimit ika. Just going to walk out and get some fresh air. Dola të marr pak ajër të pastër. And as I was walking through the lobby, Dhe ndërsa isha duke ecur nëpër hall, there was a man kind of walking toward me, ishte një burr që më duk se po vinte drejt meje. a man in obvious difficulty. Ishte një burr që dukej që kishte vështirësi. It's not that he was so old, Nuk ishte për shkak të moshës së thyer, but he was really just having trouble with his por nerves, duket që kishte vështirësi fizike. something that I understand better now. Me nervat, funksionimin e nervave, diçka që e kuptoj më mirë tani. But anyway, as this man was walking toward me, Gjithsesi, ndërsa ky njeri ishte duke ecur drejt meje, a pen slipped from his hand nga dora i ra stilolapsi, and fell on the ground. ra mbërdhe. So I reached down Kështu që unë ula poshtë, and I picked up this pen e mora stilolapsin and I handed it to the man, dhe ja dhash zotërisë. and he nodded a thank you. Ai bëri me shenjë faleminderit me kokë. That's it. Kaq, vetëm kuli kokë. That's the story. Kaq është historia. Wasn't that a big thing? A nuk ishte kjo një gjë e madhe? Why do I remember that? Pse më kujtohet mirë kjo? That's been 8 years. Ka janë 8 vjet apo jo? Why can I remember that clearly? Pse mund ta mbaj kaq qartë mend këtë histori? Well, the man was Muhammad Ali, Ky person, ky burri ishte Muhammed Ali. and he dropped his pen, Ati ra stilolapsin and I put it in his hand, dhe unë ja dhash në dorë. and he acknowledged me. Dhe ai më falenderoi. It's still a small thing, Është një gjë e vogël, but it was for someone who has importance. por ishte për dikë që është i rëndësishëm. That's what this is like. Kështu është. That's what peacemaking is like. Ky është procesi i paqebërjes. It's not that you have these wonderful, huge things you can do. Nuk është se ti ke gjithë ato gjëra të mëdha madhështore për të bërë. The importance is not in the task that God has put on your plate. Rëndësia nuk qëndron në detyrën që Perëndia të ka dhënë. It's not in the assignment that you have to take and do. Nuk është detyra që ti duhet të marrësh dhe ta bësh. The importance is in who you're doing it for. Rëndësia qëndron në faktin se për kë po e bën, për cilin. To be faithful in these little things. Për të qenë besnik në këto gjëra të vogla. If you look at history, Nëse shikoni historinë, that's always the way He's changed the world. kështu e ka ndryshuar ai gjithmonë botën. It won't make sense to you, Nuk do të ketë kuptim për ty, but the gospel doesn't make sense. por ungjilli s'ka kuptim. You win by losing. Ti fiton duke humbur, You live by dying. ti jeton duke vdekur. Everything is upside down. Gjithçka është mbrapsht. This is no different. Nuk edhe kjo gjë nuk është ndryshe. You don't do these things because they are big. Ti nuk I bën këto gjëra për shkak se ato janë të mëdha, You do it because it's the right thing. por sepse është gjëja e duhur.
And you do it because this is your legacy. Dhe ti e bën sepse kjo është në fundit trashëgimia jote. This is what you have Këtë ke, because it's been given to you. kjo të është dhënë ty. You have it to give away. Ti të është dhënë për t'ua dhënë të tjerëve. That's what the world needs to see. Edhe këtë duhet të shohë bota. That's the one untried strategy Kjo është ajo strategji, e vetme strategji e paprovuar ende to reach the world, për të arritur botën, is to be a biblical peacemaker, për të qenë një paqebërës biblik, to do what Jesus said we should do, për të bërë atë që Jezusi ka thënë se ne duhet bëjmë, to be recognized from the way that we treat one another. që të na njohin nga mënyra se si trajtojmë njëri tjetrin. So this is an important thing to think through. Kjo është një gjë e rëndësishme pra për ta menduar mirë. It's an important thing to have in your mind, Është një gjë e rëndësishme për të pasur në mendjen tënde. and it's an important thing to give thought to. Dhe është e rëndësishme për ta menduar mirë. So just to revisit some of these ideas, Sa për të përsëritur disa prej këtyre ideve, when you're talking about these promises kur flasim për këto premtime, of forgiveness, falja. these are things that you can do, Këto janë gjëra që ju mund t'i bëni. but remember back 2 hours ago, Por mbani mend para 1-2 orësh, you want to replace things with other things. ti do që ti zëvendësosh gjëra që heq me gjëra të tjera. You want to be able to take something out and put something in. Pra të kesh mundësi të heqësh diçka dhe të vendosësh diçka tjetër në vend të saj. And forgiveness is like that as well. Edhe falja është kështu gjithashtu. You are not just dismissing the person. Ti jo thjesht e largon personin, The promise is not, I will not think about you. pa premtimi nuk do të mendoj për ty. The promise is, I will not think about that incident. Premtimi është unë nuk do të mendoj për atë incident. And just like with Corrie ten Boom, she had the ability Ashtu si në rastin e Corrie ten Boom, që ajo pati mundësinë to feel God's own forgiveness, për të ndjer faljen e vetë Perëndis, just working its way through her. që e gjeti rrugën e vetë nëpërmjet saj. That's what you have the ability to do. Pra këtë aftësi dhe mundësi keni ju për të bërë. Thomas Edison Thomas Edison was an American who was a great inventor, ishte një Amerikan që ka qenë një shpikës i madh and he understood this principle, I think. dhe mendoj se ka kuptuar mirë këtë parim. When he and his staff were developing the light bulb, Kur Edisoni e dim, pra që ishte bashkë me personelin apo me bashkëpunëtorët e tij, po shpiknin poçin llampën, this is the incandescent kind. janë llojet incandescente këto, incandescente. It usually took about Yeah, 20 to 30 hours Zakonisht I duhej 20-30 orë just to make one bulb, vetëm për të bërë një lampë, just for testing. vetëm për provë. And as he did that, Dhe ndërkohë që e bëri këtë gjë, he had finished a bulb and handed it to a young boy. e mbaroi se bëri krijuar I lampën dhe ja dha një çunit vogël. He said, please take this upstairs I tha, "Çoj lart këtë, to the testing room. atje te dhoma e provës." And the boy was excited, Edhe ai djali shumë I kënaqur, I gëzuar, and he tripped, u pengua, I ra. and the bulb shattered. I ra dhe ajo lampa u thye. So for all of the assistants U bë copa, domethënë dhe të gjithë asistentët who had worked so hard on që this, kishin punuar kaq shumë me këtë gjë, they saw their work in pieces on the floor. e pan veprën e duarve të tyre copa në dysheme. Instead of yelling at the boy, Në vend që t'i bërtiste atë djalit, Edison reassured him. Edisoni e ngushëlloi. He told him, don't worry. I tha, "Mos u shqetëso." And he turned to his staff Edhe ju kthye personelit ndihmës and he said, let's get back to work dhe I tha, "Ti përvishemi prap punës on another bulb. për të bërë një llampë tjetër." And several days later, Dhe ca ditë më pas, when the next bulb was ready, kur u ishte gati llampa tjetër, Thomas Edison walked over to the same boy Edisoni shkoi prap te po njëri djalë and he said, please take this up to the dhe I testing tha, room. "Të lutem çoj pak lart në dhomën e provës." Imagine how that little boy felt. E përfituroni se si mund të jetë ndier ky djalë I vogël. Did he feel like he had been forgiven? A ishte ndier se kishte përjetuar, se kishte marr faljen? Did he know what that was? A e dinte ai se çfarë ishte kjo? Was his soul able to fly? A ishte shpirti I tij në gjendje të fluturonte? That's the way we feel with one another when we forgive. Kështu ndihemi ne me njëri tjetrin kur falim. Have you been forgiven?
A je falur? Do you know how wonderful that feels to be free? A e di sa e mrekullueshme është të ndihesh I lirë? Why do you keep that to yourself? Atëherë pse e mban vetëm për vete këtë gjë? That's the freedom that you have to give away, Kjo është liria që ti duhet ta japësh të ndashme të tjerë, both to those who are in the family qoftë me ata që janë në familje, and as a means to show those who are outside. edhe si një mjet për të treguar atyre që janë jashtë What a wonderful thing it is to be in the sa family. gjë e mrekullueshme është të jesh në familje. We are the most forgiven people in the world. Ne jemi njerëzit më të falur në botë. Believers in Christ have been forgiven of everything. Besimtarët në Krisht, ata kanë marrë falje për gjithçka. Why are we not the most forgiving people in the world? Me qenë se ne jemi më të falurit, pse nuk jemi ne ata që falin më shumë? That's why we don't make sense Kjo është arsye pse nuk ka kuptim për when we try gjërat to për ne. explain to the world. Kur ne përpiqemi të shpjegojmë gjërat botës. I'm afraid we're missing that. Kam frikë se po e humbasim këtë mundësi. That's why this is my passion. Kjo është arsye pse ky është pasioni im. When I first started doing mediation work, Kur fillova së pari të merrem me ndërmjetësimin, I'd been a trial attorney for years. kisha vite që isha avokat I worked në in gjyqate about 50 different areas of the law. dhe punoja në 50 aspekte të ndryshme ligjore. I had hundreds of trials. Më duhet të shkoja në qindra gjyqe. Did work with juries, Kam punuar gjithashtu me juri, and I can be very persuasive, edhe unë ditë jem shumë bindës. usually just by putting them to sleep. Zakonisht duke I vënë në gjumë jurin. But nonetheless, when I got into mediation, Megjithatë kur hyra në fushën e ndërmjetësimit, I thought this was going to be better, mendova, tani do jem rehat, do jetë më mirë akoma. to actually sit down with people and help them talk. Thjesht të ulem me njerëzit dhe t'i ndihmoj të flasin. And then from that, I learned about peacemakers. Dhe pastaj nga kjo gjë unë mësova mbi Paqebersit. And I got excited Dhe u gëzova shumë, because they're doing what I wanted to do. sepse ata janë duke bërë atë që doja unë të bëja. That is to find a way for Christ to be Të gjenim një mënyrë që Krishti preeminent të ishte mbizotrues, të shkëlqente me gjithçka, in everything that I do. në gjithçka që unë bëj. For Christ to be seen in everything Që I do. Krishti të shikohet në gjithçka që unë bëj. So I became excited about this. Kështu që u gëzova shumë për këtë gjë. But it was an accessory for me. Por ishte It was an ndihmës, option. një mjet ndihmës për mua. It was just something to add Ishte diçka shtesë, until I came back to this verse, derisa arrita te ky varg, this chapter that I started with, një kapitull me cilin fillova, that says që thot, reconciliation is what it's all about. pajtimi është thelbi I gjithçkaje. And if you weren't here earlier, Dhe nëse nuk e qenë këtu më parë, I want you to look at 2 Corinthians do doja që të shikoni ose të shikoni ju letra e 2 të Korintasve, chapter 5, kapitulli 5, start with verse 17. duke filluar me vargun 17. That's when my desire became a passion. Këtu ishte momenti kur dëshira ime u shndërua në një zjarr, në një pasion. Because I've always been a missionary. Sepse gjithmonë kam qenë një misionar. I've always tried to share Christ wherever I am. Gjithmonë jam përpjekur të ndaj Krishtin me të tjerë kudo që të jem. But it was never possible for me as a lawyer to be a missionary. Por asnjëherë nuk e kam pasur të mundur si jurist, avokat që të jem misionar. There's usually a lot of interest Shpesh ka shumë interes in having a Christian doctor come and be a missionary. që një mjek I krishteret të jetë misionar. But there's not a lot of interest in a Christian attorney. Por nuk ka shumë interes për një jurist të krishterë. Come and sue someone for me. Për shembull, hajde ti tani edhe ta hedhim në gjyq filanin për mua. Come and do all the collections for the church. Apo hajde të mblidh gjithë ofertën për kishën apo. So I was frustrated. Isha në siklet. But this chapter changed all of that. Por ky kapitull ndryshoi gjithçka për mua. Because if it's true, Sepse nëse është e vërtet, then reconciliation is the message that it's all about. atëherë pajtimi është mesazhi që duhet. That reconciliation is something that God has given to us, Pajtimi është diçka që Perëndia na ka dhënë, both as a gift qoftë si dhuratë
and as a responsibility. apo edhe si përgjegjësi. If that's true, Nëse kjo është e vërtet, then all I am is a minister of the gospel, atëherë gjithçka që unë jam është jemi shërbëtor i Ungjillit. and so are you. Edhe kështu jeni dhe ju. So it's not a question of whether or not this is true. Pra nuk është një çështje nëse është e vërtet apo jo kjo gjë. 2 Corinthians says you're trusted with this. Letra e 2 të Korintasës thot, ju është besuar kjo gjë. The question is, how are you doing? Tani pyetja është si po e kryen. How successful are you in Sa- representing? Të suksesshëm jeni ju në përfaqësimin e tij, In representing well në përfaqësimin e mirë. what it means to be Pra reconciled. çfarë do thotë jesh i pajtuar. I've talked a lot about my family. Kam folur shumë për familjen time, I've talked a good bit about my father. kam folur pak për babain tim. He's been dead for 17 years now. Ka 17 vjet që ka vdekur tani. And I find it really difficult to go anywhere Dhe e kam të vështirë që të shkoj diku and to say anything dhe të them diçka where my father doesn't become part of the ku conversation. babai im të mos jetë pjesë e bisedës time. He had a profound influence on Ai me. ka pasur një ndikim të thellë mbi mua. And I have several brothers and sisters. Un kam disa vëllezër e motra, I have 9. 9 vëllezër e motra bashkë. But there are 2 of us boys who kind of look like my mother's side. Por dy nga çunat ngjajnë një çik nga mamaja dhe nga fizi i saj. And the others kind of look like my father's side. Edhe të tjerët kanë marrë nga babai. So I've never been really, I've never really resembled my father. Kështu që mund të them që nuk është se i ngjaja babait në të vërtetë. But at my father's funeral, Por në funeralin, në varrimin e babait tim, some of his best friends came up to me. tek unë erdhën disa prej miqve të tij më të mirë. These were friends that he had had for all his life. Ishin miq të tij gjatë gjithë jetës, kishin qenë miq bashkë And they said this to me. dhe më thanë, We have been watching you with your friends. të kemi parë ty në lidhje me miqtë tu, And we used to talk to Paul about you all the time. edhe me Paulin kemi folur për ty gjatë gjithë kohës. We just want you to know this. Duam që të dish këtë gjë. You remind us so much of your dad. Ti na kujton babain tënd shumë. I still can feel where that hit me. Akoma mund ta ndjej ku më preku, ku më goditi tamam. And that's the ultimate compliment. Ky ishte komplimenti më i madh. But why do I remind them of my E dad? pse u kujtojnë atyre gjithmonë babain tim? I don't look like him. Unë nuk i ngjaj, nuk i shëmbëllej, It's something about my mannerisms po ka të bëjë me mënyrën e sjelljes, that remind them of my dad. që i kujton ata, u sjell ndërmend babain tim. Do you know what the blessing of being a peacemaker is? A dini se cili është bekimi i të qenit një paqebërës? Matthew 5:9. Mateu 5:9. Blessed are the peacemakers. Të bekuar janë ata që bëjnë paqen ose paqebërësit, They will be called the sons sepse of ata God. do të quhen bij të Perëndis. They will remind the world of the Ata Father. do të kujtojnë botës Atin. Peacemakers remind you of God. Paqebërësit ju kujtojnë Perëndin. It's not because of the things that you particularly are set up for. Jo për shkak të gjërave që në veçanti janë bashkuar, janë ngritur, Just as my resemblance to my father është ashtu sikurse ngjashmëria ime me babain tim is picked up just in who I am vjen nga fakti se kush jam and how I relate to people. dhe se si un jam në marrëdhënie me të tjerët. That is the ultimate blessing. Ky është bekimi përfundimtar. That's what it means to be a peacemaker. Ja çdo të thotë të jesh paqebërës. What a compliment that would be Çfarë komplimenti do të ishte ky? for the world to sit back and say, Që bota të mund të thojë, You remind us of your father. kur të sheh, ti më kujton Atin tënd. That's what makes them want to listen. Kjo do t'i bëj ata të duan të dëgjojnë. So you're ambassadors. Ju jeni ambasador. You are representing the Father. Ju përfaqësoni Atin. Do you know who he is? A e dini se kush është? Have you been forgiven? A je falur? Did Christ do all that he came to do? A ka bërë Krishti gjithçka që ai erdhi për të bërë? And we celebrate that at this time of year, Dhe ne festojmë të gjë në këtë periudhë të vitit, that the Prince of Peace has come, se princi i paqes ka ardhur and he himself is finished. dhe ai vet e ka kryer. His work is done. Puna e tij është kryer. His work has been handed over to you. Puna e tij tani është lënë në dorën tuaj.
What are you going to do with that? Çfarë do të bëni me këtë gjë? Albania is a place I've never been before. Shqipëria është një vend ku s'kam qenë më parë, është era parë që vi, I know so little about you. edhe di shumë pak për ju. I know so little about this part of the world. Di shumë pak për këtë pjesë të botës. I'm so excited for you. Dhe jam shumë i gëzuar dhe ngazlyer për ju. The world has never seen the Father Bota nuk e ka parë asnjëherë Atin, as clearly as he can be seen through you. aq qartë sa mund të shihet nëpërmjet jush. You're in a culture that is surrounded with conflict. Ju jeni në një kulturë apo në një vend që është i rrethuar nga konfliktet It's part of your heritage. dhe është pjesë e trashëgimisë suaj. It's something that the world sees. Është diçka që bota e shikon. They have a prejudice against you because of it. Ata kanë një paragjykim ndaj jush për shkak të kësaj gjëje. What an opportunity. Çfarë mundësie? How profound can it be Sa e thellë mund të jetë for you to represent Christ clearly, që ju të përfaqësoni Krishtin në mënyrë të qartë. for the world to see him in the way you deal with Dhe one që another? bota ta shohë atë në mënyrën se si ju trajtoni njëri tjetrin. When they see you loving one another, Kur ju shohin se ju e doni njëri tjetrin, you'll remind them of your Father. ju do t'i kujtoni atyre Atin tuaj. That is my prayer for you. Kjo është lutja ime për ju That is my passion. dhe ky është pasioni im. I define myself in terms of family, Unë e përkufizoj veten me familjen and you have welcomed me just as family. dhe ju më keni mirëpritur sikur si familje. For that I am your debtor. Dhe për këtë ju detyrohem. I am so thankful for the opportunity Ju falenderoj shumë për mundësinë to spend some time with you, që të kaloj ca kohë me ju to encourage you. për t'ju inkurajuar. This is joyful work. Kjo është një punë me gëzim. This is where you find God in his purest form. Tu e gjeni Perëndin në formën e tij më të pastër. His smile on your life is seen most clearly through this. Buzëqeshja juaj në jetën tuaj shikohet qartë nëpërmjet kësaj gjëje. Just by doing what he said, Thjesht duke bërë atë që ai ka thënë. just by being who he wants you to be. Duke qenë ai që Perëndia dëshiron ti të jesh. Those who don't know Christ will watch you. Ata që nuk e njohin Krishtin do të jenë duke ju parë. They may see some things. Ata mund të shohin disa gjëra, They may think that you're attractive. mund të mendojnë që jeni tërheqës, They may think that you're powerful. mund të mendojnë që jeni të fuqishëm, They may think that you're wealthy. mund të mendojnë që jeni të pasur, But why would they follow you por pse do t'ju ndjekin? unless you can lead them straight to Christ? Përveç se nëse mund t'i drejtoni drejt te Krishti. That's the only reason that Jesus has given us for people to follow us. Kjo është e vetmi arsye që Jezusi na ka dhënë që njerëzit të na ndjekin. That's what Paul tried to encourage people with. Me këtë u përpoqti inkurajonte Pali. He said, "Follow me as I follow Ai Christ." tha, "Më ndiqni mua siç ndjekun Krishtin." So my encouragement to you is the same. Që inkurajimi im për ju është i njëjtë. Peacemaking is a process. Paqebërja është një proces, It's not an event. nuk është një ngjarje vetme. It is a part of your life. Është pjesë e jetës suaj. It's something that is every day new. Është diçka që është çdo ditë e re. These responsibilities are put on your plate. Këto përgjegjësi janë vendosur në pjatën tënde. These assignments are given to you. Këto detyrat janë dhënë ty. Pick them up and do them. Merrini dhe përmbushini. They may seem small. Mund të duken të vogla, It may seem as small as picking up a pen for an old man. mund të duken paq të vogla sa të marrësh një stilolap që i ka rënë dikujt, një burr të moshuar, But please focus not on the task, por fokusoheni jo vetëm në detyrën, but focus on who you work for. por në personin për cilin punoni. Who are you representing? Kë përfaqëson? Who do you want people to be reminded of Kur të shohin ty, kë do që të kujtosh njerëzve when they see you? kur të shohin ty. This has been my pleasure. Kjo ka qenë kënaqësia ime. All I have done is just introduced you to some things. Gjithçka që kam bërë ka qenë vetëm t'ju prezantoja me disa gjëra. This book is helpful. Ky libër të ndihmon shumë. It will give you a lot of things to work through Do t'ju jap shumë gjëra me të cilat mund punoni and think through. dhe të mendoni. The sessions next week may be helpful. Ndoshta edhe ato sesione që të kemi gjatë javës mund t'ju ndihmojnë. There you will learn a lot of things Aty do të mësoni shumë gjëra from my experience, nga eksperienca ime. which means the things I've done wrong, Që do të thotë gjëra që kam bërë gabim, that I've learned some lessons from. nga të cilat un kam dhënë ca mësime. But all of this is the gospel.
Por I gjithë ky është ungjilli. And this is your chance to show the world Dhe ky është shansi juaj për t'i treguar botës something the world really has not seen. diçka që bota nuk e ka parë në të vërtetë. They haven't seen this forgiveness. Ata nuk e kanë parë këtë falje. They don't understand it. Ata nuk e kuptojnë. And frankly, in the West, Dhe në Perëndim, many of us have forgotten what it means. shumë prej nesh e kanë harruar ç'do të thotë. It's tragic for me Është tragjike për mua to work with churches, të punoj me kisha, to work with people të punoj me njerëz who profess Christ që rrëfejnë Krishtin si Zotin e tyre and hate their brother. e megjithatë urrejnë vllajën e tyre. It is my job sometimes to tell them Është puna ime disa herë që t'u them atyre that God says you're a liar që Perëndia thotë ti je gënjeshtar. if you say you love Him, Nëse ti thua që e do Zotin, who you don't see, të cilin ti nuk e sheh, and hate your brother who you do see. urrem vllajën tënd që ti e sheh. You have a chance to do so much better. Pra juve keni një mundësi për të bërë gjërat shumë më mirë. So it's my encouragement to you to strive Do t'ju inkurajoja që të këmbgulni të vazhdoni, to represent well, të përfaqësoni mirë. almost as if you have the sash of an ambassador, Është sigur të kishe fashetën dhe spaletët e një ambasadori. to consider asking a question Për të marrë në konsiderat pyetjen or making a statement, rather, apo deklaratën, for your children or anyone else who's watching, pra për fëmijët apo këtë tjetër që është duke ju parë, to say, watch, për të thënë, shiko, watch what I do, shiko çfarë bëj unë, watch how I respond. shikoni si reagoj. This is the way to do it. Kjo është mënyra që duhen bërë gjërat. This is what it means to be a Christian Kjo do të thotë ti je krishter in this situation. në këtë situatë. Thank you for your kindness Ju falenderoj për mirësinë tuaj and being so welcoming to me. dhe që jeni treguar kaq mikpritës ndaj meje. And thank you for your attention. Faleminderit edhe për vëmendjen.